Do të kundërshtoj Çelmetën, sepse është e saktë me ato që thot. Para 2 muajve kemi qenë këtu. Kemi thonë, Vllaznia del kampione, për shumë arsye tu fut edhe zgjedhjet. Po finalja ditë në hënë, po tjetër. Ja, po prit tash, sepse e ktheve, sot e Jo, se ktheve. kam të farë, se vazhdojnë debatin, ta bëra. Është në linjën e vet. Do respektojmë ekipin kampion, po me që politikë, e fut edhe politikën, do ta japun përgjigjen. Tash do mlesh flasësh? Jo, flasëm pa po referohem ndaj. Vazhdo. Jo, më jo. Mlet gjën çfarë thot, do më lësh të flasësh, do më thon fol ti. Po. Se nuk tha do më lësh të flasun. Kemi qenë të dy në një linjë. Kemi thënë që Egnadia nuk del. Linjë politike apo linjë futbolli? Jo, linjë futbolli. Tash Egnadia nuk fiton sepse kemi thënë fiton Vllaznia për këto arsye. Dhe Tirana rrezikon me dal nga kategoria. Ne të tre, vajza ka qenë me këmbë to, ka thënë Tirana rrezikoi, po shqyrë kemi thënë dhe tash Po nuk i mohojmë se dalim në linjën e Egnadia e ka merituar këtë kampionat. Pavarësisht me oscilacionet e veta, sot e thua se kur s'jam unë sa i mirë Zeka. Kur s'kam qenë unë këtu, se ke thënë asnjëherë, sot po e thua. Je, po bën autokritik. Jo, s'po bëj. Dorsa se kemi bërë ne si pyetje kështu. Jo, s'po bëj autokritik. Po them atë që është. Kjo është pjesa e dytë e emisionit para 2 muajsh, që ne që s'kemi qenë të largohen. Sora lërë. Kemi thonë që del. E hapnin debatin e po. Jo Egnadia. Urime ekipi kampion. Mos u bëft më kjo formulë. Se kjo formulë lëre për një ndeshje që të mbushet stadiumi nuk ja vlen, edhe ekonomikisht nuk ja vlen. Federata sinqerisht duket po e shef dhe herë formulën, sepse nuk shkon kjo punë më. 4 javë e fundit të gjithë ekipet luftuan kundra Tiranës. I vetmi ekip që mbajti karakterin e vet ishte Egnadia. Ka hyrë në fushë për të fituar.